Prindër, gjyshe dhe gjyshër marshuan në Elbasan në një protest simbolike në mbrojtje të familjes. Në këtë formë, ata kundërshtojnë projekt ligjin për shëndetin seksual dhe riprodhues që pas konsultimit publik pritet të kalojë për diskutim në parlament. Surrogacia apo bërja nën duke përdorur mitrën e një gruaje tjetër, ndërprerja e shtatë zanis në moshën 16 vjeçare, pa djeninë e prindit, dhe sterilizimi i të rinjve sipas tyre çojnë familjen drejt shtukjes. Një protestë që u iniciua nga shoqëria civile, por pjesëmarrësit më të shumtë ishin ata të komunitetit musliman. Po, ne sot kemi dalë në qytetin Elbasanit në këtë protestë paqësore kundra projekt ligjit që duan të paraqeshin në parlament për surrogacinë, për shëndetin seksual, për prindin 1 dhe prindin 2, dhe aq më tepër për ata akt të turshëm që u bën në bashkinë e qytetit Tiranës pranë terrasës së saj, ku dy vajza kurzuan martesën e tyre në institucionin e bashkisë. Që duhet të thënë që është një veprim jashtëligjshëm. Ne kemi dalë këtu për të mbrojtur familjen, sepse ndihemi le të themi të ofenduar në një vend si Shqipëria ku familja është bërthama e shoqërisë, bëhen veprime të tilla, merren iniciative të tilla të cilat minojnë dhe e vënë në rrezik të permanent pra familjen. Qofse familja shturet në shoqërinë tonë, atëherë çfarë do të mbetet më pas? Qoftë ajo është e shëndetshme, atëherë do të kemi një shoqëri dhe një kopë të shëndetshëm. Themeli që ne po na shembet e po vuan është mosbërja e fëmijëve, emigrimi, e asaj pjesë e shoqërisë që është më vitalia. Kështu që nuk është kjo gjë që ne duhet rregullojmë këtë në këtë shoqëri. Nuk është këtu ku çalon. Shoqëria jonë ka aq plak sa janë normale të rregullojmë ato dhe jo këto. Dhe bile mendoj që e gjithë kjo rrugë dhe gjithë kjo tendencë është tendencë për ta shkatërruar shoqërinë dhe jo për ta rregulluar. Nëse duam marrim ndonjë shembull nga Europa, dhe një shembull negativ nga e cila ato sot po vuajnë, është kjo, që ato i kanë dhënë shumë liri dhe shumë prioritet, kësaj lloj devijimi, këtij lloj devijimi që është një drejtim skandalos për sa i përket jetës njerëzore. Kaq kisha për këtë. Është skandal. Më kësa është nuk atë që të bëjë. Ndërko, juristi Gentian Seriani e përqëndroj fjallën e ti duke argumentuar efektet që do të ketë surrogacia, tek vajzat që vinë nga shtresat në nevoj. Gjithashtu a i është me rezik porositësit e fëmijëve që do të vinë nga Ukraina në situatë lufte, si një nga vendet e cila ka legjitimuar surrogacinë. Në fakt, për e shparë në vendin tonë, për parashikohet që të ketë një loj dhënje të nënave me qëratë mitrës të tyre. Pra surrogacia. Surrogacia që është një ndoshta një lloj veprimi që do të marrë në qafë, po them do të marrë në qafë ato gra dhe vajza të cilat kanë probleme financiare. Pasi ne dim shumë mirë që shumica atyre çifteve të cilat duan të marrin fëmijë apo të kenë fëmijë në mënyrë të tillë janë familje të pasura. Familje të cilat do të vinë nga jashtë vendit, sepse projekt ligji i mundson dhe të huajve, të cilët deri më tash mund të vinë vetëm për turizëm, tani mund vinë edhe për bërë këtë lloj procesi që do të ligjërohet nga shteti ynë. Por çdo thot një nën surrogate e cila do të jap trupin e saj me qira. E para punës do të kemi një lloj tregtie, marrëdhënie tregtie. Mall, pra fëmia do të jetë një mall që unë do ta porosis një fëmijë dhe pas 9 muaj fëmia do të jetë pronë imja. Imagjino se si mund të jetë një nën e cila 9 muaj ka mbajtur në barkun e saj fëmijën, ka krijuar një marrëdhënie emocionale me fëmijën e saj dhe pas 9 muajsh ajo duhet ta dorëzojë fëmijën tek porositësi. Projektligji për shëndetin seksual dhe riprodhues ka përfshirë prej disa ditësh në debat qytetar, mjek dhe përfaqësues të besimeve fetare. Këta të fundit janë bërë bashkë kundër tij.